Sa ka një interes të rinjtë e Shqipërisë me marë pjesë ose me u punësu në Kosovë ose edhe me vizitu Kosovën? Pak shohën vizitor të rënzemër nga rinja e Shqipërisë në Kosovë. Sepse ne të rinjtë tana për shkollat maturantët, sidomos shkojnë regullisht në për vizita turistike me javë në Shqipëri. Po, e vërtet kjo. Ndoshta mjaftojnë me atë prezencën që ju vini vetën e, dhe do më thënë mjaftojnë me këtë prezencën, por mendoj që mundësia tashmë bashkë me Kosovën është goxha, dhe të rinjtë më shumë të kenë në lidhje me diçka bashkëpunim, ose të ketë diçka më fali që i lidhë, siç ajo që ju përmenda më parë organizata, LDA, ne kemi mbi 7 vite tashmë një bashkëpunim të gjerë, dhe antarët tanë kanë në mos temi gjdo muaj, po gjdo një herë në 2-3 muaj, kemi bashkëpunim konferenca, seminare, aktivitete, për pos këtyre gjithashtu edhe për fan, e gathering, si që mund qenë mbledhje,